Nderuar deputet, zini, zini vëndet, ju lutem zini vëndet, fillojmë normalisht seancën. Janë çështje të rëndësishme që interesojnë gjithë publikut. Qytetarët duan dëgjojnë edhe fjalën tuaj dhe mendimin tuaj për këtë çështje. Ju lutem zini vëndet. Ja dhe garda u larguar, ju duhet zini vëndet tani. Ju lutem nderuar kolegë të opozitës, ju ftoj të zini vëndet edhe të vijojmë qetësisht seancën. E përsëris, qytetarët duan të dëgjojnë edhe mendimin tuaj, janë çështje të rëndësishme. Atëherë hapim seancën plenare. Në bazë të nenit 30 të rregullores, ju bëj të njohur rendin e ditës për seancën e sotme plenare. Miratimi i proces verbalit seancës plenare datë 15/2024, njoftime, projekt ligj për ratifikimin e marrëveshjes së financimit ndërmjet Republikës së Shqipërisë përfaqësuar nga Këshilli i Ministrave Republikës Shqipërisë, Republikës Francës përfaqësuar nga rajoni Provence-Alpes-Côte d'Azur dhe Komision Europian për programin Euro-MSD 2021-2027. Projekt ligj për ratifikimin e marrëveshjes ndërmjet Republikës së Shqipërisë dhe Bashkimit Europian për aktivitetet operacionale të kryera nga Agjencia Europiane e Rojës Kufitare dhe Bregdetare të Republikës së Shqipërisë. Akt normativ numër 6 datë 14/12/2023 për disa ndryshime dhe shtesa në ligjin numër 84/2022 për buxhetin e vitit 2023 të ndryshuar. Akt normativ numër 7 datë 14/12/2023 për disa shtesa dhe ndryshime në ligjin numër 29/2023 për tatimin mbi të ardhurat të ndryshuar. Akt normativ numër 8 për marrjen e masave urgjente për mbrojtjen dhe përmirësimin e infrastrukturës për trajtimin e ujërave të ndotura që shkarkohen pranë ose në ujëra larse. Projekt ligj për miratimin e buxhetit faktik të vitit 2022. Projekt ligj për shfuqizimin e ligjit numër 115/2017 për krijimin e Agjencisë Kombëtare të Diasporës së ndryshuar. Projekt ligj për indeksimin e pagës së punojësve dhe nënpunësve në Republikën e Shqipërisë. Projekt vendim për disa ndryshime në vendimin e Kuvendit numër 86/2018 për miratimin e strukturës organikës dhe klasifikimin e pagave të komisionerit për të drejtën e informimit dhe mbrojtjen e të dhënave personale ndryshuar. Projekt vendim për disa ndryshime në vendimin e Kuvendit numër 28/2020 për miratimin e strukturës organizative organikës dhe klasifikimit pagave të personelit të inspektorit të lartë të drejtësisë i ndryshuar. Projekt vendim për disa ndryshime në vendimin e Kuvendit numër 55/2014 për miratimin e strukturës organikës dhe kategorizimit të pozicioneve të punës të inspektoriatit të lartë të deklarimit kontrollit pasurive dhe konfliktit të interesave i ndryshuar. Projekt vendim për një ndryshim në vendimin numër 69/2021 për caktimin e antarësisë së komisioneve të përhershme të Kuvendit të ndryshuar. Projekt vendim për një ndryshim në vendimin numër 70/2021 për caktimin e antarëve zëvendësues në përbërjen e komisioneve të përhershme të Kuvendit të ndryshuar. Diskutime për çështje jashtë rendit ditës. Miratimi i proces verbalit seancës plenare datë 15/1/2024. Ka ndonjë vërejtje? Nuk ka, miratohet. Kalojmë tek njoftimet. Ju njoftoj se në Kuvend gjatë sa jave janë depozituar 2 projekt ligje nismë deputeti. Titullin e çështjeve të depozituara e gjeni në sistemin këtu në sallë, ndërsa materialet në sistemin i parlament dhe në faqen e Kuvendit në internet. Ju njoftoj se me datë 24/1/2024 u mblodh konferenca e kryetarëve e cila miratoi kalendarin e punimeve të Kuvendit për periudhën 5-23 shkurt 2024. Deputeti Amilva Ekonomi, mbi bazën e kërkesës së kryetarit të grupit parlamentar të Partisë Socialiste, bëhet antare asamblesë parlamentare të Unionit Ndërparlamentar. Deputeti Plarin Dreca deklaron se bëhet pjesë e grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Edhe njëherë, kolegë deputet, ju bëj thirrje të merrni pozicionet tuaja në vendet
këtu në Kuvend për filluar diskutimet. Siç e pat nga agenda është ngjeshur dhe ka nevojë për debat nga të gjitha palët. Edhe një herë, ju lutem të zini vendet. Atëre kalojmë, nuk dëshironi, kalojmë në procesin e votimit. Hapet votimi për prezencën. Shtatëdhjetë e dy deputet janë prezent. Vazhdojmë me votimin e akteve. Projekt ligj për ratifikimin e marrëveshjes së financimit ndërmjet Republikës së Shqipërisë përfaqësuar nga Këshilli i Ministrave i Republikës së Shqipërisë, Republikës së Francës përfaqësuar nga rajoni Provence-Alpes-Côte d'Azur dhe Komisionit Evropian për programin EuroMSD 2021-2027. Ky akt kërkon shumicë absolute votash, votimi është i hapur, hapet votimi në parim. 73 pro, asnjë kundër, asnjë abstenim, miratohet. Kalojmë në votimin 9-9, si pas variantit të propozuesit, 9-1 pro kundër abstenim miratohet, 9-2 pro kundër abstenim miratohet. Kalojmë në votimin e tërsi, hapet votimin e tërsi. 73 vota pro, asnjë kundër, asnjë abstenim, projekt ligji miratohet. Projekt ligj për ratifikimin e marrëveshjes ndërmjet Republikës së Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian për aktivitetet operacionale të kryera nga Agjencia Evropiane e Rojes Kufitare dhe Bregdetare në Republikën e Shqipërisë. Ky akt kërkon shumicë absolute votash, votimi është i hapur, hapet votimi. 73 vota pro, asnjë kundër, asnjë abstenim, miratohet. Kalojmë në votimin 9-9, 9-1 pro kundër abstenim miratohet, 9-2 pro kundër abstenim miratohet, 9-3 pro kundër abstenim miratohet. Kalojmë në votimin në tërsi, hapet votimin në tërsi. 73 vota pro, asnjë kundër, asnjë abstenim miratohet. Vazhdojmë me votimin e aktit normativ numër 6 datë 14/12/2023 për disa ndryshime dhe shtesa në ligjin numër 84/2022 për buxhetin e vitit 2023 ndryshuar. Ky akt normativ kërkon shumicë thjesht votash për miratim, procedura e votimit një votim elektronik, votimi është i hapur, hapet votimi. 73 vota pro, asnjë kundër, asnjë abstenim, akti miratohet. Vazhdojmë me votimin e aktit normativ numër 7 datë 14/12/2023 për disa shtesa dhe ndryshime në ligjin numër 29/2023 për tatimin mbi të ardhurat të ndryshuar. Hapet votimi. 73 vota pro, asnjë kundër, asnjë abstenim, miratohet akti normativ. Vazhdojmë me votimin e aktit normativ numër 8 për marrjen e masave urgjente për mbrojtjen dhe përmirësimin e infrastrukturës dhe trajtimit të ujërave të ndotura që shkarkohen pranë ose në ujërat larse. Hapet votimi. 73 pro, asnjë kundër, asnjë abstenim, miratohet akti normativ. Projekt ligj për miratimin e buxhetit faktik të vitit 2022, votimi është i hapur, hapet votimi. 73 vota pro, asnjë kundër, asnjë abstenim, miratohet. Kalojmë në votimin 9-9 si pas variantit të propozuesit, 9-1 pro kundër abstenim miratohet, 9-2 pro kundër abstenim miratohet. Kalojmë në votimin në tërsi. Hapet votimi. 73 pro, asnjë kundër, asnjë abstenim miratohet. Projekt ligj për shfuqizimin e ligjit numër 115/2017 për krijimin e Agjencisë Kombëtare të Diasporës Ndryshuar. Hapet votimi në parim. 73 pro, asnjë kundër, asnjë abstenim, miratohet në parim. Kalojmë në votimin 9-9 sipas variantit komisionit. 9-1 pro kundër abstenim miratohet, 9-2 pro kundër abstenim miratohet, 9-3 pro kundër abstenim miratohet. Kalojmë në votimin në tërsi. Hapet votimi në tërsi. 73 vota pro, asnjë abstenim, asnjë kundër, miratohet. Projekt ligj për indeksimin e pagës së punojësve dhe nëpunësve në Republikën e Shqipërisë është propozimi i deputetëve Kryemadhi, Gjigjo, Vasili. Ky akt kërkon shumicë thjeshtë votash, votimi është i hapur, hapet votimi në parim. 1 vot pro, 73 vota kundër, asnjë abstenim, projekt ligji nuk miratohet.
Vazhdojmë me projektvendimin për disa ndryshime në vendimin e kuvendit numër 86/2018 për miratimin e strukturës organikës dhe klasifikimin e pagave të komisionerit për të drejtën e informimit dhe mbrojtjen e të dhënave personale ndryshuar. Hapet votimi. 73 vota pro, asnjë kundër, asnjë abstenim, projektvendimi miratohet. Projektvendim për disa ndryshime në vendimin e kuvendit numër 28/2020 për miratimin e strukturës organizative organikës dhe klasifikimit të pagave të personelit të inspektoriatit të lartë të drejtësisë ndryshuar. Hapet votimi. Mbyllet votimi. 73 vota pro, asnjë kundër, asnjë abstenim, projektvendimi miratohet. Projektvendim për disa ndryshime në vendimin e kuvendit numër 55/2014 për miratimin e strukturës organikës dhe kategorizimit të pozicioneve të punës të inspektoriatit të lartë të deklarimit kontrollit pasurive dhe konfliktit të interesave. I ndryshuar. Hapet votimi. 73 vota pro, asnjë kundër, asnjë abstenim, projektvendimi miratohet. Projektvendim për një ndryshim në vendimin numër 69/2021 për caktimin e antarësisë së komisioneve të përjeshme të kuvendit, i ndryshuar. Deputeti Plaren Dreca caktohet antar në komisionin për çështjet ligjore, administratën publike dhe drejtat e njeriut. Hapet votimi. 73 vota pro, asnjë kundër, asnjë abstenim, projektvendimi miratohet. Projektvendim për një ndryshim në vendimin numër 70/2021 për caktimin e antarëve zëvendësues në përbërjen e komisioneve të përjeshme të kuvendit të ndryshuar. Deputeti Plaren Dreca caktohet antar zëvendësues në komisionin për sigurinë kombëtare. Hapet votimi. 73 vota pro, asnjë kundër, asnjë abstenim, projektvendimi miratohet. Këtu mbyllen seanca e ditës sotme, seanca e radhës dhe njoftohet.